Bashkia Shkodër, qendra multifunksionale për familjen, me rastin e festave të fund vitit, ka organizuar sot një aktivitet artistik me fëmijët e komunitetit Rom dhe jo Rom të lagjës numër 4. Ky aktivitet është realizuar me mbështetjen e organizatave tona partnere, si Shpresë për Botën dhe Nisma. Dëshiroj që të falenderoj organizatat tona partnere, ndërkohë edhe të uroj gjithëve gëzuar për shumë vjet festat. Ky aktivitet vjen në kuadër të festave të fund vitit edhe pa tjetër nuk është i pari, po as i fundit për këtë vit, në bashkëpunim edhe me kishat e tjera ungjillore, kena vendosë që sot me kenë këtu, pra në qendrës multifunksionale, jo vetëm me i transmitu dashninë në përmjet një pakete dhurate, por ma tepër me dha një mesazh shpresë dhe dashurie që zgjatë jo vetëm këtë jetë.